Atëre, faleminderit që jeni këtu. Unë dua ta filloj gjithmonë jo me çka ndodhi, por me komunitetin Himariot, për të cilin në fakt do të punojmë në vazhdim, së bashku me të gjithë aktorët dhe faktorët që besoj dhe shpresoj janë të gjithë të interesuar për zhvillimin e komunitetin Himariot, i cili është një komunitet me tradita, me zakone dhe me karakter të veçantë. Duke lënë gjithë janë të nxitura nga politika, duke lënë më njanë ke kuptimet dhe konfliktet po të nxitura nga politika për interesat të vogla dhe që në fakt kanë marrë peng gjithë interesat e komunitetit. Himariot. Dim që kjo është një stuhi në gotë dhe kjo stuhi nuk mund të zgjasi pa fund, por ajo që ka duhet të them është që punë aja në Himar, duke filluar me zgjidhjen e problematikës kryesore që ky komunitet i gjithë bashkisë të Himarës të tre njësive administrative të saj ka në lidhje me vonesat që janë krijuar për arsye nga më të ndryshmet, pra me hipotekimin e zonave të tyre, dhe që këtu unë si prefekt në radhë parë, në bashkëpunim me pushtetin vendor, me kryetaren, e thapo caktuar nga Këshilli të bashkisë të Himarës, dhe në bashkëpunim me Agjencinë Shtetërore të Kadastrës, do të fillojmë që nga dita e martë, e hëna është pushim, që të fundojmë gjithë procesin e pajisjes. Po të nga nga tjetër, jemi në prapë të fjedhimit të qeljes, të fjedhimit të sezonit turistik, dhe dihet që sezonit turistik i këti viti është një sezon që pritet të ketë një fluks të shtuar turistik, pra vizitorësh në Himar, dhe kjo na obligon edhe më shumë pushtetin vendor, por edhe prefekturën dhe mua personalisht që të punojmë që nga e marta në bashkëpunim me pushtetin vendor, pra për të pritur këtë fluks të shtuar turistësh, për të rritur ekonomin e çdo familje, për të rritur ekonomin e çdo familje i Mariote, por nga ana tjetër, për në buxhetin i Mariotarëve, të cilat pastaj në gjithë komunitetin që jeton dhe banon në këtë bashkim. Motivi im është bashkim, bashkëpunim dhe punë. Dhe kështu do të vazhdoj punën në prefekturën e Vlorës dhe deri fundit që do të jem në këtë prefekturë për të shërbyer pranë komunitetit të kësaj prefekture për çdo problem, për çdo shqetësim, për zgjidhjen e problemeve dhe shqetësimeve, ashtu sikur se kam bërë dhe ku kam shërbyer deri më sot në çdo funksion apo detyrë që më është caktuar. Faleminderit. Do të pranoni të kandidoni në Himar, zoti Tava, nga partia socialiste. Sot jam prefekt i caktuar qarkut dhe flas qarkut të Vlorës. Kemi shumë punë përpara për të bërë. Kemi absolutisht angazhim që kemi marrë ndaj komunitetit jo vetëm të Himarës, por me që jemi në Himar, kemi shumë punë për komunitetin e Himarës për të zgjidhur problemet dhe shqetësimet. Ky është dhe problemi dhe shqetësimi im kryesor sot dhe nuk ka të bëjë fare me kandidimin ose jo timin apo çdo figurë çdo personi tjetër që do të kandidojë në Himar. Kam dy pyetje. Pyetja e parë, në 14 maj kandidatën e Partisë Socialiste referuar dhe rezultatet u refuzuar nga qytetarët. A ka moral politik dhe juridik që kjo bashki të drejtohet nga kryefajsues i majorancës socialiste dhe të jetë në kundërshtim me vullnetin e qytetarëve për referuar zgjedhjeve datës 14 maj? Unë ditë interpretoj ligjin dhe ligji thotë që në kushtet e krijuara nuk është faji im, nuk është faji askujt. Në kushtet e krijuara që kandidati
Tashmë kryetari i zgjedhur i bashkisë i Marrës është pra në para drejtësisë, Himara nuk mund të lihet pa u qeverisur dhe në këto kushte zbatojmë pik për pik, nen për nen ligjin për bashkive për pushtetin vendor, pra për qeverisjen vendore dhe ligji e ka të qartë se çfarë ndodh në këto situata. Tu nuk flitet me emocione as me ngarkesa politike, por flitet duke u referuar me referenca ligjore, duke u referuar ligjit. Un jam prefekt dhe do të zbatoj ligjin deri në fund. Ajo që më ngarkon dhe më cakton ligji, jam i detyruar ta zbatoj pik për pik. Kam një pyetje tjetër. Zoti Gora u arrestua për pronën për investimin strategjik të bashkëshortit të zonjës Gjashka. Keni një koment dhe a do të kërkoni ju që ankesat e qytetarëve të Himarës se zyrtarët e PS-s po ju marrin pronat, do i trajtoni ju këto ankesat të tyre? Ankesat e kujt? E qytetarëve se zyrtarët e Partisë Socialiste po ju gërbisin pronat. Këto janë ato që thoni ju, sepse unë akoma në zyrën time praj kosa sa jam prefekt, nuk kam pasur në një ankesë, por jam këtu në cilësinë e të dërguarit qeverisë, pra të prefektit, për të pritur çdo qytetar, për ta dëgjuar shqetësimin e tij dhe për të zgjidhur brenda kornizës ligjore dhe gjithë ato kompetencat ligjore që më cakton ligji. Por arrestimin e zotit Gora për që është arrestuar për qetërsimin e pronës për zonjën Gjashka? Është çështje që i takon drejtësisë si çështja e zotit Belerit. edhe një herë të kuptojmë. Nëse komuniteti i Marrës, të cilin un e përshëndeta që në fjalinë e parë timen me gjithë cilësitë, karakteristikat, historinë, traditat që ka komuniteti i Marrës, ju e quani një pjesë kaq të vogël sa ç'ishte në atë takimin e sotshëm dhe që kishte kundërshti, atëre do të vazhdoj me logjikën tuaj. Por logjika ime është që edhe ata të bëjnë pjesë e kësaj motoje time për të bashkuar, për të bashkëpunuar, të lënë më njan ndasit politike, flas gjithmonë për zgjedhjet, për qeverisjen lokale, ndasit politike, të cilat kanë krijuar këtë vorbull në këtë gotë prej kohësh dhe të merremi të gjithë bashkë, unë i ftoj të bëjmë pjesë, të merremi të gjithë bashkë për të marrë realisht, seriozisht me problemet e Himarës dhe Himarjotëve. Kjo është edhe thirrja ime, ndaj edhe atyre që ishin sot atje, janë të pranishëm dhe të pranushëm të gjithë pa përjashtim në këtë iniciativë, e cila ju thash nisë të martën dhe do të përfundoj atëre kur do të përfundoj dhe funksioni im.